Po jo më kjo deti. Po nuk ka që si Tirana më. Goca nuk kam Tirana. Çfarë ke më ti çun? A nuk je hiç diçka në rregull? Nuk jam rregull zot nisë sepse palinë po dokët, a? Përse mëre? Çish përse? Çun goca në gjithë gur. Deti Kosovës. Kalamaj çuna. Kalamaj. Shiko. Sko as ka peshë këtu asgjë. Asgjë s'ka. Fale. Sigur Tirana nuk është, a? A Tirana goca peshkiç. Po çfarë bën këtu? Kanë bërturina. Pa pasta. Vera do të vijë. Do më myt. Çfarë bën ata mërë? Ata? E bojnë bëturinën. E zhuajnë. Si më është të mërë? Arkojnë të jakëshinë sultonin, hajde. Arkojnë të sultonin. Kom. Kërë zhë të shëtën? Në botë ishtë të baj, hajde. Në falë më shimë mërë, më garë. Në të një. Ata kom cina, në prua të arakopin. Jep, në metë, është mirë, ditë po Kalzoni her! Këtë kretë!